Tani edhe Dorontina Bylykbashin, regjia veç ma konfirmani sepse i kemi dy Dori Bylykbashi është në afër grupit parlamentar të lëvizjes së vendosjes dhe ka diçka për të raportuar. Po, Dori, linja është për ty, të lutem. Përshëndetje, tash po lidhem në një form tjetër, jo me kamerë, por ndërmjet telefonit. Këtu jam mbledhur të gjithë grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje me ardhen edhe të kryeministrit në detyrë Albin Kurti, dhe pak më parë sapo qëndroja këtu dëgjua një duar trokitje ndërmjet gjithë anëtarëve të cilët janë brenda. Akoma nuk dihen arsyet dhe për këtë arsye kam ardhur edhe në këtë hapësirë që të kuptojmë më shumë se çfarë po ndodh brenda këtij grupi, a ka ndryshim të kandidatës për krye parlamentare apo ndonjë ndryshim tjetër, mbasi edhe kanë fituar ndonjë votë që e njëjta ta merr atë pozitë, pra 61 vota sa i duhen. Aktualisht jemi duke i pritur që të mblidhen të gjithë dhe të drejtohen në seancën e Kuvendit të Republikës së Kosovës, që të dimë më shumë se cila është arsyeja e asaj duar trokitje në hapësirat e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje. Për gjithçka ju njoftoj dhe pastaj mund të më lidhni prapë. Pa tjetër, Dori, do të lidhemi përsëri, me qenë se tashmë tek grupet parlamentare vështirë që po lejohen mediat që të qëndrojnë me kamera, por ka qenë përmes telefonit Dorontina Bylykbashi që ka thënë se mund të ketë ndryshim, mund të ketë zhvillim brenda grupit parlamentar të vetëvendosjes tani.